Përshëndetje të gjithëve, e shifni rrugën tu, e shifni katunin atje, ndodhemi në sektorin një dhe arsyeja që kemi ardhur këtu, e gjithë kjo toka këtu, e gjithë kjo toka është për shitje. Çmimi është 686.000 euro, 686.000 euro. Shikoje pak, kjo është rruga. Shikoje pak. Janë 20.000 metra tokë, 20.000 metra tokë, i bin nga 35.000 euro për dylym. Shikoje pak, e gjithë kjo sipërfaqe është për shitje me dokumenta. Investojnë sigurt për gjithë ju biznesmena strategjik që keni që ka Shqipëria, hajde se jemi afër portit, 1 kilometër gjys, me qenë se përmenën portin, nuk e ka projekti. Pra, jeni të garantuar që nuk e ka projekti, apo jo, Gjono? Jo, nuk e kap. I japim atë projektin, do të thënë që të shikoni se këtë zonën këtu nuk e kap. 200% e keni me dokumenta, 200% Buz rrugët me mund të investoni sigurt, shikoni këtë. Investoj sigurt. E, o Gjon, e gjithë kjo, Investimi për jetën, e. Boni 20 kaponona këtu, o vllai, jemi afër detit rreth 1 km, gjysë 2 km. Investoni sigurt, ju presim.